Ministri i Shëndetësisë u përball me kritikat e deputetëve të shumicës në Komisionin e Ekonomisë. Për vitin 2015, a kemi mundësi që çdo fshat ketë qendër shëndetësore ku flas, sa qendër shëndetësore ka fjalën për gjithmonë për ambulanca, që të ketë çdo fshat ambulancë. Mbyllur me qendra shëndetësore në çdo fshat, jo vetëm me këtë buxhet, por edhe nëse do të kishim para, ne nuk do të ndërtonim qendër shëndetësore në çdo fshat sepse është e panevojshme. Deputeti Paulin Sterka ju shqetësua për fenomenin e korrupsionit tek bluzat e bardha, ku kërkoi të marrë fund historia e mjekëve specialist që dërgojnë pacientët në klinikat e tyre private. Kur do ketë një strukturë që të menaxhojnë situatën e mjekëve specialistat që delegojnë pacientat për t'i gjvatë në spitale private? Që nga fundi muajit gusht, funksionon inspektoriati shëndetësor shtetëror, i cili edhe pse në pamjet në javët e para u mor me çështjen e situatit, ka për detyrë të zbatojë protokollin dhe rregullat mjekësore në qendrat shëndetësore publike dhe jo publike. Dhe ju këtu tani na thoni që me këto që kam, çdo gjë do vjen në rregull, kur ne dimë se çfarë shëndetësie trashëguam, çfarë situate trashëguam. Deputeti i Sarandës kërkoi të di nga ministri se si është gjendja e materniteteve në zonat turistike të vendit. Spitali i Sarandës është një situatë turpshme, dërsa materniteti është një situatë të neveritshme. Nuk besoj se do marim për sipër në shërbim në funksion të turizmit të kryejmë në Sarandë urgjenca në maternitet. Unë do të ftoja të gjithë pushuesit që janë nënat që janë brenda 6 javëve të fundit para lindjes të mos shkojnë në pushime në zona të largëta. Një sekond. Do të gjej klima një sekond. Një sekond për smarova që. Po pra një sekond. As i tregohet gishti njeriu, as nuk tregohet gishti. A vash? Zot ministri do largohet për mbledhjen e qeverisë sepse duhen 11 ministra atje të plotësohet korumi për të marrë vendime. Do t'i them vetëm kaq, jam shumë i pakënaqur nga përgjigjet që dha këtu. Shumë i pakënaqur. Shpresoj që punën ta bëni shumë më mirë nga përgjigjet që jepni këtu. Për shkak të angazhimit politik, ministri Beqaj u largua nga komisioni. Buxheti për shëndetësinë për vitin 2015 kap shifrën e 41.2 miliard lekëve, afro 50 milion dollar më i madh se ai i këtij viti. Ndërkohë ministri sqaroi se për herë të parë në programet buxhetore përfshihet shërbimi urgjencës kombëtare.